Mirëmëngjesi dhe ju përshëndetje tonë nga zemra. E baba pet një javë në tre, qa me bo? Se di që shpo më rrim, po është të me vesh. Se di që qa që nxehtë që ta kënon shpjetin. E që qizim kapuqin që ishte cek. E për ata ju përshëndetje tonë në këtë video, mirë ku më rrim, mirë ju morë, falënderoj Zotin. Inshallah ky vit na bjen lumturi, knaqësi në zemër, inshallah na bjen në një familje, inshallah na qetëson Zoti, inshallah na largon Zoti për njerëzve të këqij, për njerëzve poshtë, për njerëzve që s'kan shtëpi, duhet më largu. Ma të këqij jenë që ta që kishin, e ma shpinë që s'bojnë. Që me bo? Duhet më pështet Allah që kemi që me bo, për shkak se e vetmja mënyrë Zotit duhet më pështet, më largu për do njerëzve, shyqyr çdo që na qetësu shumë mirë. Hajtë se ka Zot për të tonë. Hajtë se s'bën njeri me këshyrë për mas, do të këshyrë për para. Na kanë metë, ju shumë njetë, e mujtë më knaqë, më qetësu, më rahatu. Të na i kena, Allah na i ka qëmë tona.